Ëndrra ime për Kosovën është që asnjë fëmijë të mos mbetet pa familje për shkak të luftës. Unë humba familjen time. E di sa e rëndë është dhimbja. Dua që Kosova të jetë vend pa luftë, pa urrejtje dhe pa lot. Dua që të gjithë fëmijët të kenë shkollë, libra dhe një jetë pa lot. Ëndërroj që njerëzit të jenë të bashkuar dhe ta duan vendin e tyre. Kjo është ëndrra ime për Kosovën. Të lumtë, Gent, këto janë fjalë që burojnë nga zemra. Tashti, Arbër, vazhdo hartimin tënd "Ëndrra ime për Kosovën". Ëndrra ime për Kosovën është që të mos ketë më familje të vorfra. Ka fëmijë që nuk kanë libra, rroba dhe kushte për shkollë. Më dhemb kur shoh shokët e mi të vuajnë.